Zyra e ndërmjetësimit në gjykatën e rrethit gjyqësor të Korçës është një mundësi e mirë për zgjidhjen e konflikteve mes palëve, përpara se të mbrinë në dyert e gjykatave. Akt marrëveshjet e nënshkruara në këtë zyrë kthehen në titull ekzekutiv nga gjykata dhe janë ligjërisht të zbatueshme. Sipas koordinatorës prangëse zyre, Keti Qiringji, zgjidhja e konflikteve të natyrave me karakter familjar, civil dhe penal ka më pak kosto në shpenzime dhe kohë, kryesisht për palën humse. Qëllimi i procesit ndërmjetësimit është të lehtësojë palët në proces për të arritur një zgjidhje të caktuar, marrëveshje ose mos marrëveshje me anë të vullnetit të tyre. Çështjet të cilat referohen ose nga vetë palët, pra nga komuniteti, po edhe ato që referohen nga gjykata, janë të natyrave të ndryshme, janë jo vetëm çështje familjare, pra jo vetëm çështjet e divorcit. Ndërkohë sipas avokatëve, kjo praktikë nuk gjen zbatim të gjerë në të gjitha shtresat e shoqërisë. Mund të ndalem që vazhdon konflikti sa i përket pensionit, sepse faktori ekonomik i ka çuar në divorc. Po pra faktori ekonomik bëhet penges për ekzekutimin e masës pensionit, gjë që ne ndodhemi përballë zyrave të përmbarimit, të cilat na thonë që nuk e ekzekutoj dot vendimin sa i përket masës pensionit, sepse subjekti nuk ka një punë fikse, nuk ka një të ardhur fikse. Mungojnë gjithashtu rastet në të cilat palët që kanë nënshkruar marrëveshjen pranë zyrës së ndërmjetësimit nuk e zbatojnë atë.